Edhe kemi vepra tjera që kanë të bëjnë me mirësjelljen, raportin ndërnjerëzore, madje raportin me kafshët, madje raportin me qesendet. E gjitha këto për ta pasur një jetë të mbetur në këtë dynjë. Po ja që ndonjëherë njeriu është i mangët në kryerjen e veprave, sa do që Allahu xhel xhelaluhu gjithmonë ka përmend el-ladhina amanu wa amilus salihat. Ka përmend besimin dhe veprat e mira. Besimi pa veprat e mira ka fryte. Dhe me veprat mira ne arrim xhenetin Allahut. Por, madhështia e Zotit, mëshira e tij e madhe është që kalon shumë dyje se si më afrohet te Zoti i Madhëruar. Edhe kur kemi mangësi në vepra, kemi mundësi që të përfitojmë shpërblimet e Zotit, edhe pa vënë në vepra. Por, jetë disa gjana që ndë një herë e kam vlerën dhe peshen edhe më të mëdhaja se vetë vepra, vetë punët, ato jenë fjallat. Fjallat që është shumë e lehë për të thonë, shumë e thjeshtë, por të Allahu peshan randë. Jemi në gësha nuk mundet me bërë shumë vepra, nuk mundet me bërë shumë sadar, nuk mundet me bërë shumë adhurime, namaz, agjerim, për shak arsye të ndryshme angazhimeve, mundësive, jetës, kështu në radhë, por mundet me përdor fjallë të bukura e të mira, me të cilat e knaqë Allahu xhel xhelaluhu dhe fiton shpërblimet e tij. E fjallë si fjallë, sa do që duket e thjesht edhe e lehtë, ka peshën shumë të madhe, me ta qetësohen zemra, me ta zbuten shpirta, po dhe me ta lëndohen njerëzit, qeden, plash, të vra, e shkaktohen lufta e probleme e konflikte që s'ka kush që mëni në reqë, për një fjallë e kohë. Po edhe me një fjallë, njerëzit pajtohen, njerëzit afrohen me zveti, shtohet mirësildja, toleranca, bashkëpunimi, bashkjetesa, me një fjallë të mirë që njëri mundet me e thamë. E feja jonë, në mësën dhe në urdhënën pesa në mënyrë urdhërore që njerëzit me thamë fjallë mira, o ullu një nësë, e kësë në. Edhe falju një njerëzve me fjallë të mira, thuaj një njerëzve fjallë të mira. Për zjedhë një kërpolli me njerëzit mënyrën më të bukru të të folve, inkurajoni ata që kanë nevoj, përgëzoni ata që bërë më të mira, uroni njerëzit kër kanë gëzime, ngushloni njerëzit kër kanë mërzi, përdojnë një fjallë mira se nuk pushtoj. E rëte që janë të leta për t'i artikulu, po për me i thonë për i zemës, për e një vynë një lojburnije, për me e thonë një fjallë të mirë. Pra ndaj, përveç që duhet me folë fjallë të mira, edhe me i uru njerëzit, me i këshilu, me i përshëndet, me i uru gjithë po, Allah i lartësuar e ngrit nivelin e komunikimit në raport me njerëzit, përveç që me folë mirë, është edhe nivel edhe majnë në alë se me folë mirë. Allah o thënë për anë kulli e ibadhi e ledhina amiru, e kulli e leti hi e ahsen. Thuaj u besimtarë, që me i thonë fjallët më të mina, a na jetën para prakta, folu ju një njerëzë me fjallët të mina. Në këta jetë, Allah për e ngrit një nivel dhe për besimtarët e robërit e Zotit, që ata jo veç me folë fjallët të mina, po me i përzilë më të mirat për i të mira. E kjo një nivel bajegi i naftë, që nuk e adhin përveç a robërit e Zotit të cilët për një me janë të kujdeshëm që njerëzëm ja ushtoj zemë, që njerëzëm ju folë fjallë të mira, që nështë edhe vetë mundet me qëllu në një situatë, piklimit, atë mërzisht, atë brengave, atë telasheve, por kur të akot me njerëzit nuk e shfaqe ata, folë me njerëzit fjallë të mira, folë me njerëzit në mënyrën më të bunkur, i përzjedh fjallet më të matura, e fjallet e mirë, ndë njëherë mundet me qenë e mirë në vetë vete, por kur thuhet momentin e duhet, në kohën e duhet, për njerën e duhet, atëherë e bëtë fjallet më mirë. E përse ndështë asë i fjallet mundet me qenë e thjeshtë, e bunkur në vetë vete, por ku
kur përzgjedhët koha dhe momenti, sigurisht ajo fjalë hyn kategorinë e fjalëve më të mira. Dhe shqyrë që Zotit, se cila gjuhë në botë, i ka fjalët e mira, i ka fjalorin e pasër, i ka shprehen me të cilat njerëzit komunikojnë me zveti përzgjedhëna, edhe gjuha jonë, gjuha amtare, gjuha shqipe, që Zotit malnumë se cili njeri, krejt njerëzimin e ka kriju në kombë dhe fise, edhe popuj të ndryshëm, dhe se cilë e ka gjuhën e vetë. Edhe na kemi gjuhën tonë, që që kanë përshkru poetët tanë të hershëm, gjuha jonë, gjuha shqipe, sa e ambël, sa e mirë, sa e ambël, sa e gjerë, sa e letë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë, e shumë poezi që ju kanë përkushtu gjuhës i kjerë në e prashtë, e tjera, shkojnë njerëzit i përzjedhin fjallët matë ligë, fjallët matë në dyta, fjallët matë këqia, për me i përdojnë me njerëzit. Që nuk është në kolegë. E për të përdojnë fjallët mira, duhet me u ushtru vetë. Ka njerëz, dhe shta prej familie, prej rinije, janë të mësu me folë mirë, janë të mësu me përshëndet, janë të mësu me uru, edhe ka të tjerë që pej fëminije janë të mësu në qysh me shakë. Sigur të lanë popët, sa të janë isë mija mi thonë dy fjallë, e mësu në qysh me shakë, me ka dzu burni. Kjo është turpi turke. Prej fëmiris me mësu njerëjën, me ofendu t'i kanë, me nënqmu t'i kanë, me ngrit vetë vetës, kur e shakë dikush t'i kanë, në mënirë automatik i jep e përsi vetë vetës. Kjo nuk është kulturë e mirë, nuk është edukate e mirë. Pra të shohem nasët, rinin tonë, qëfar fjallorë përdojnë me zveti. Një një tjetë t'i thojnë birë, një një tjetë babës, nanës, babës edhe t'erdë plaku, shkoj plaku, a kur fa respekti. Prej ka kartë kjo kulturë? Të përdojnë fjallët mira, të e mësu fëmin tonë, të i eduku me urime, me përshëndete, me fjallët mira, me selam, jo, Allah. Por jo, ose duke mos javë nuk veshën fare, duke mos për kujdes, për qak punës, angazhimeve, e i lajnë fëmijët e tonë gjithë ditën me telefona, me iPad-a, me YouTube-a, me tjera, edhe aty veç do në lloj-lloj kulture dhe lloj-lloj shprehje dhe fjallore që marrin, i cili nuk përkënda është ta me edukatën e shpisë, po ti e ke lanë me ta eduku dikush prej jashtit, edhe e prishë dhe fjallore në shtëpjakën do shta. Do shta përdorë fjallë që nuk jam përdorë, babë e bërgjush kurë në të shpinë, pëse se ka hynë një kulturë për një dere, që ti nuk je ka një kujdeshëm kur me hapë dhe kur me mbyrë. Pinambire se më në kam su që edhe e vletë fëmijët e tonë, natë për tire zani akshamit me mbledhë, me shtinë shpinë, edhe për shka arsire ndryshme, se rruga nuk është gjithmonë e mirë, për kundër azi në rrugë ndodhen gjanat më të këqia. Po tash, na pojmojmë të shpia, po ja hapim dritaren e jashtit, po ja hapim dyrët e jashtit, duke i lanë gjithë ditën e gjithë natën në për kompjutera, telefona, ku ta dyrën e qka. E prandaj, vlazën dëru, e kujdesi jo për me folë fjallë të mira, në fejnë tonë është i madhë. Pejgamberi sa më nga mësu, sikur se Allah dhe pejgamberi sa më gjithmonë që nga porositi me përdojnë, me po veprat mira, me shpëtu vetën tonë nga zjarë e gjëhnemit, mu afru drejtë gjenetit. Sikur që pejgamberi sa më ka tham, i të punarë, volevë i shqipti të mërë, rruju një zjarë këtë gjëhnemit qoftë edhe me gjysë hurme. Pra edhe ajo kategoria më e nivellit më të ullë për nga sistem, për nga pasonia që e kam një gjysë hurme nëse e ka në botën ku konsumon hurma, apo edhe një grusht pasore dhe një grusht oriz nëse vjen dikush me e lypë një adhan. Po edhe nëse nuk e ki këtë mundësi, më kryt e tema jo, të bikini me të në tajirë. Atër thuja një fjallë të mirë, një oral, një gzim, një lutje, një përshëndetje, edhe me që ato, ja që të në zemrën ati, po edhe vetës, gjëpë mon fjallë e mirë, edhe kjo është tes që me përru se të i pejneve. Kur e thot fjallën e mirë, për me qëtësu dikan, mas parja e reflektën vetë vetën tonë. Reflektën pozitivitet në shpirëta tonë, e pastajnë dikan atë të tjera. Edhe se cili prejnjeve ka nevoj me qëtësu shpirëtën e mirë. Se cili prejnjeve ka nevoj me ka një qeti, relaksum, sepse bolë po kemi brenga, të lashë është qëtësime,
punas, tjetës, politikës, të ekonomisë, gjithë partë e lashe, tash sistemi shëndetësor, i preokupum me problemi që e kemi. Ashtë koha që mos me arrandu njën e tjetër, po me alecu, se kur i alecojmë njën e tjetër, i alecojmë vetës mas parë. E pra nëse s'kemi mundësi me kontribu me diqka, kemi mundësi me mërdojmë fjallë të mira, kemi mundësi me thamë fjallë të mira, kemi mundësi t'i kam me uru, me përshëndet, me inkuraju, jo me janë po bajat, jo me nënçmu, me adhon dorë ati që i takon merita, edhe me përshëndet se kur ti e uron t'i kam, jo që njeri do me vrit shpërblimin këtë një, po nuk ka njeri që nuk i gëzohet urimet, se s'paku me ndon që i sa që po qatë pu, kë ka pun e mirë, edhe po dashko me vazhdu, edhe në kurajot për me ecë për para edhe me vazhdu rrugën. E në veçan ti, përdorimi fjallëve të mirë avdozën dhe rrugë, ata që komunikojnë me kategorinë ndryshme të njerëzit që nuk i përkasin fejs tonë, në thirën tonë islamë, duhet me përdor fjallë më të veçan, fjallë më të mira. Qofshin ato kur ne i fillojmë së pari, qofshin ato kur ne përgjigjemi. Sepse e vrejmë, sidomos në rrjetet sociale, jemi vulgar në fjallorin tonë. Njerëzit bëjnë vepra, skandale, ndoshtë edhe në ofendoj, në shaj, ne si musliman, shkoni në Arabi, ju paguane, ju sinit këtujt, ju ashtu, ju kështu, edhe në meni herë dhejzëmi. Mirë po, hallo kërkush neve nuk në ka gjujnë grupë. Hallo kërkush neve nuk në ka vendosë coftinën në biqafë, ku po i badet, sigur që i ka ndohë, krijesës më të dashën pejgamberit të Ali Sanat Vesalam. Edhe ajë nuk ja këthëm e të keqen, nuk i shajti, nuk i ofendoj, po tha, o zë, fali se ata nuk di, fali se nuk di. Populli jonë hala është ignorant, ndikimi i komunizmi, të vatizmi, hala është i madhë që është një tonë. Falë zotit shumë prej njerëzit në këthy, shumë prej rinis, shumë prej kategorive ndryshme, qofshin intelektual, qofshin estrat, qofshin njerëz thjesht, kanë fillu me kuptu rëndësin e kësaj feje, po hala një pjesë e madhe e poplit, sa do që përkacin e kanë islame, në praktikim janë të mangët. Do shtë edhe kundërshtojnë fejnë, edhe pse i takën besimit tonë, përshak këtë kuptimeve, përshak këtë shpërlarjes e trumni që bënë nga media, duke desht me shfaq fejnë si diqka e eger, e vrasht, e urejto. Për kundër azi feja jo është e që në mësat fjallë më të mira. Edhe në raport me njerëzit më të këshin, Allah i lartësuar, kër e ka dërgu Musajin si pejgamber dhe i veçant, për gjithë pejgamberve, Allahu i ka folë në mënyrë të drejt për drejt, pa ndërmjet të mërë. Dhe kër e ka dërgu të njerëju më tirani i kohës dhe i gjithë kohërave, nëse më i me thonë faraoni, bashkë me vlanëve të Haruni, i ka thonë, fekule e lehu, kaulen lejina, edhe thuani ati, kujna faraoni, tiranit më të manë, terroristit më të manë, i që i ka vrarë fëmijët në djetë, veç nga frika për pushtetin që do t'i mire. Pra, Allahu e urdhëron që me i thonë fjallë të mira, o faraon, ke frikë zotin, besoj Allahun, kriusin e gjithësis, aje është që e ka jetën dhe vdekin dorë, në nështërojë ati, po kujtë me i thonë, a i mjërë shumë arrogante i tha, amanit paromi një parë shkallë, e të nëgjitë në nërë të shoku e zotë i këti Musajë. Nuk patë kush që e binë, deri sa unë bëllu në ujë, u zhytë në ndetë dhe tha, o zëtë, po besajtë në zotën e benu Israele. Qëtash? Por s'ka, besime është i vonë shumë atëherë, kur shpirët është në fëllë. Por mesajë i këti ajeti është, me i thonë njerëzë e fjallë të mira. Pra ndaj të regohet një historinë islame, ka qenë një djetarë dhe ka shku me vizitu një khalife, një udhëhec muslimanëve. Edhe i ka thanën, o udhëheci muslimanëve, o i pari muslimanëve, maje vetën mirë se kam e ti thanë disa fjallë të repta edhe të rana. Pra një këshilë që me majtë në menë. Atëhele këj khalife ka qenë i menë që nga thanë, falë të djetarë, por nuk e kam jetë me të nguhë. Nuk t'i pranoj fjallët e tua të rapta dhe të vrashtë, habitë e të tonë. I dhëtë sepse ti nuk i maj mirë se Musaj,
edhe unë nuk jam më i keq se faraoni. Dërsa Allahu Musa'in e ka urdhëruar që faraonit mi fjalë të mira, mi thon fjalë të mira. E ti mu, po do më më thon fjalë vrasë, nuk është kjo principe të fesë tonë. Prandaj nuk ti pranoj. Kur kush nuk i pranon fjalë të vrasë. Njerëzit kanë dëshirë me shprehje për çortime. Thotë ata kanë dorë xhenet, thotë ata kanë bileta në dorë për me hyrë në xhenet apo në xhenem. E joni është për me thirrë, e joni është për me kumtu fenë, me përcjell mesazhin e Zotit në mënyrën më të butë, në mënyrën më të mirë. Wala kunta fadlan ghalidha al-qalbi lanfadu min hawlika. Allah e ka thënë pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam. Nëse ti o pejgamber, ta njerëz që i ki për rreth, ti kishe folë në mënyrë të vrapshtë, në mënyrë të rrept, ata kishin më shka për tërë. Askush nuk kishte me të afru, me besu fejnë e mërtet dhe me lëm i dhujtarin, po me fjallë të mirë, me fjallë të buta, jo ke zbut zemrët, i ke afru në dritën e islamin, i ke bo bura, i ke bo vlezër, cilët e kam përqu mesajin Allahot, edhe pas 14 shekujve drita Allahot e distën në uzun e tërksor, po shakt aty në burra që në fillim. Por mesajin kësaj, edhe pse pejgamberi Allahot, edhe pse i dashuri Allahot, edhe pse vetëm të vërtetën dhe vetëm të vërtetën e thot, atë vërtet duhet në e thot me fjallë të mirë. Si kur parëm dëmi të kina mi adhëm një dhorat, një diqka shumë të qmua, edhe mi adhëm në keset marketit. Ka kuptim aje, aje që është e qmua duhet në mbështjelë dhe në mbështjelë së të bukur. Fjale e vërtet, fjale e drejt, edhe pse është e vërtet, dikuj thot, atë që ka mu së më interesat, unë e të vërtetën e tham. Nëse e thu të vërtetën, në mënyrën jo si që ka thënë pejgamberi alayhis salam, edhe kjo e vërtet është e mandër. Edhe pse është në vetë vetë ju e vërtet, por duhet me pas edhe mënyrën e vërtet, edhe mënyrën e drejt, që me pas arritje në zemrat e njerëzve. Që mesajin më përqu mënyrën më të mirë. Ka njerë, fjalla është e vërtet për mënyra, si e thu, për me përmbyllë e të regohet një rast, e ka pa një odhetë si muslimanve një andër, se i kanë ra krejt dhëmbët të ti, dhe më thamë prej gojës. Dhe interpretimi i shumicës e interpretuzve të andërave, thonë se dhëmbi simbolizon një antar të familjës. Dhe kur a i dhëmë në andër, pra bjen prej gojës, nën kupton se ka me vdek një antar i familjës. Dhe kur këti odhecit, muslimanve i ka nërat gjithë dhëmbët, o të rishtu, dhe ka thirë me ja komentu andërën, dhe ka më pru një komentatorë dhe ka thonë, më vjen keqë o prejsi muslimanve, po interpretimi kësaj andërë që krejt antarët e familjës tane ka me të vdek. Edhe mërzitet shumë, që shjeton njëri për antarët e familjes, edhe për i dhënimit madhë, thët, hekja një kohën ti, s'po hy ka gjopin një. Qëfar komenti është i andrës këtë më hyrë? Pastaj e thjerë një djetar tjetër Muhammed ibn Sirinin, që ka qenë komentuve si mëj mirë andrëve, që tash më ka edhe liber ku i kam përmledha të interpretimet e ti. Por që ka me thonë, e njëta andrë, e njëti interpretim, por i ka përzirë në mënyrë tjetër, ka thonë, o, prisi muslimanve, kjo andër do me thonë se ti ki me jetu mës gjati për i krejt antarëve të familjes. Ki me pas y me mës shumë të se gjithë antarë të familjes. Rezultati është i njëtë, kam i vdek antarë të familjes para ti, por jo në atë mënyrë që shi a thaj para mrakisht kam me të faru familja. A i thuhë dhe njëre të kështë. Ani dhe nësë është e vërtet, por përzirë dhe mënyrën ma pozitive, mënyrën më të bukur për ta shprej, edhe një gjë që mundet me qenë e dhimshme, dhe është e heronë se vërtet a dhe, gjithë kushka që më janë borrafsh. Duhet me thënë të vërtetën gjithmonë, por me thënë mënyrën më të bukur, ma elegante, shëgjërë Zotit, si se la gjuhë e botës, edhe e junja, ka shpreje, ka fjallor, ka vokabular që pëthojnë, që me thënë mënyrën më të mirë, jo me përmend gjysmën e botës e zbrazët, po gjysmën e mbushur, është e njëjtë ako, gjysmën e zbrazët, gjysmën e mbushur, por përdore atë anën e bukur, atë anën pozitive, që njerëzëm jo qëtësu zemrat, dhe me izbun, dhe me afru rrëth fejson, dhe drejtë Allah Gjellegjallu, Allah në amësof që
dalin para ti faqe bardh, fjalët e tona të jenë më të mira dhe përfundimi i jetës tonë të jetë me fjalën më të mirë dhe të vërtetë la ilaha illa allah muhammedur rasulullah. Sa kulli qouli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Amin.